Së shpejti marrja e licencave për ndërtim dhe transport do të jetë më e thjeshtë në njësinë vendore në vend. Kjo është arritur fal një projekti të Bashkimit Evropian me disa shoqata të njësive vendore, i cili ka si synim thjeshtimin e procedurave për marrjen e licencave. Fillimisht projekti është vendosur në 3 njësi vendore, një bashki, një komunë, për të zgjeruar më pas edhe në 22 njësi të tjera vendore. Qëllimi i projektit është të krijojë sa më thjeshtësim të procedurave të licencimit, të krijojë një standardizim për gjithë bashkitë dhe komunat që kem pak a shumë të njëjtën në formë përmbajtje dhe procedura dhe të bëj sa më transparente dhe sa më të kapshme nga gjithë, sa më të thjeshta. Projekti dyvjeçar i zbatuar në këto njësi vendore ka qenë shumë i suksesshëm. Sipas Albert Brojkës, drejtuesi i grupit të ekspertëve, projekti ka qenë i ndarë në 3 faza. Në 25 njësi vendore ku ka punuar projekti dhe këtu kanë parasysh komuna, bashki dhe qarqe, është asimiluar plotësisht dhe është zbatuar plotësisht. Do më thënë, tre drejtimet kërësore, reformimin në kuadrin ligjor, reformimin në strukturat e njësis vendore, apo dhe vetë departementeve të licencimit, kështë realizuar në 25 njësi. Po mbetet shumë për të bërë, sepse në Shqipëri janë mbi 60 bashki, janë mbi 300 komuna, 12 qarqe. Së shpejti të gjitha rezultatet e projektit do të shpërndahen dhe njësive të tjera vendore në mënyrë për të thjeshtuar edhe më shumë procedurat e dhënies së licencave.